Përshëndetje, këto janë lajmet orës 15 këtu në Top Channel. U njoh fillimisht me zhvillimet kryesore. Kryebashkiaku i Lezhës Fram Frokaj u ndalua sot nga policia pasi akuzohet nga prokuroria për shpërdorim detyre dhe falsifikim të dokumentave me tokat në Bregdet. Ndalimi i tij erdhi pasi gjykata dha masën arrest me burg. Është ndaluar edhe nënkryetari i Bashkisë së Lezhës, Enver Hafizi, si dhe 21 persona të tjerë. Gjatë xhirimeve në pylljen e Novoselës në Vlorë, grupi Top Channel gjeti sot rreth 1 ton drogë të fshehur nga trafikantët. Kanabisativa e përpunuar siç do ta shihni edhe në pamje ishte paketuar në 30 thas. Policia shkoi në vendin e ngjarjes pasi lajmi u transmetua në edicionin e orës 12. Organizata e Kombeve të Bashkuara e klasifikoi Shqipërinë si vendin e 20 më të korruptuar në botë. Rezultati alarmant ka dalë nga një sondazh i kryer nga rrjeti i mirënjohur Gallup për llogaritë OKB-s. Sipas renditjes që është bërë publike bashkë me raportin e lumturisë globale, gati 9 në 10 shqiptar besojnë se korrupsioni në Shqipëri është gjerësisht i përhapur. Edicioni i ri, emra të rinj. Kristian Panucci, trajneri i ekipit kombëtar, ka vendosur t'i jap shansin shumë emrave të rinj në ekipin kombëtar për misioren e parë të vitit, atë ndaj Norvegjisë që do të luhet më 26 mars. Ndërkohë që Panucci ka lënë jashtë këtij grumbullimi kapitenin Ansja Golli dhe mesfushorin Ledian Memushaj. Kryebashkiaku i Lezhës Fram Frokaj u ndalua sot nga policia pasi akuzohet nga prokuroria për shpërdorim detyre dhe falsifikim të tokave të dokumentave me tokat në Bregdet. Ndalimi i tij erdhi pasi gjykata dha masën në arrest me burg. Është ndaluar edhe nënkryetari i Bashkisë së Lezhës Enver Hafizi si dhe 21 persona të tjerë. I dërguari i Top Channel, Gazment Janku, do të na sjellë informacionet më të fundit nga Lezhë. Gazi, përshëndetje. Cilat janë të rejat më të fundit për ndalimin e kryebashkiakut të Lezhës? Atëherë, për gati 5 orësh, Drejtoria e Policisë së Qarkut të Lezhës është angazhuar në një operacion të madh për arrestimin e 10 zyrtarëve lokal të Lezhës, midis të cilëve, ashtu siç e theksuat dhe ju, është dhe kryetari i Bashkisë së Lezhës, zoti Fram Frokaj, si dhe nënkryetari Enver Hafizi. Të dy këta persona, së bashku me, siç e thash, 10 zyrtarë të tjerë, specialistë, punonjës bashkie, zyrës së kadastrës apo hipotekës, akuzohen që nëpërmjet shpërdorimit të detyrës apo falsifikimit të dokumentave kanë bërë tjetërsimin e disa qindra hektarëve tokë duke ia dhënë personave të tjerë. Po Denis? Ndërkohë, Gazi, hetimet për tjetërsimin e tokave në Bregdet ka nisur shtatorin e shkuar, kur është sekuestruar edhe një sipërfaqe toke tek Rana e Hedhun. Atëherë, sekuestrimi i rreth 285.000 metrave katror tokë në zonën e quajtur si Rana e Hedhur, le themi ka qenë indicia e parë apo sinjali i parë i këtij hetimi i cili ka nisur më herët. Ky hetim ka nisur në bazë të kallëzimit të një qytetari nga Lezhë, i cili kishte fituar të drejtën e pronësisë së kësaj sipërfaqe toke, por që më pas konstatoi që kjo tokë ishte përfituar nga persona të tjerë. Nga hetimet e kryera nga prokuroria e Lezhës, ka rezultuar që skema është skema klasike e përdorur duke ndryshuar klasifikimin juridik të tokës. Kështu sipërfaqja në fjalë për cilën është zhvilluar hetimi, nga tokë ranore dhe pyjore që është në breg të detit, i është ndryshuar klasifikimi në parcela pemtarie. Dhe si e tillë më pas me ligjin e famshëm 7501, i është shpërndar disa përfituesve, të cilët edhe ato nuk është se kanë qenë banorë të zonës, por nëpërmjet certifikatave të falsifikuara kanë marrë pronësinë në bazë të ligjit 7501, duke i regjistruar më pas në emër të tyre. Disa nga parcelat e kësaj sipërfaqe totale toke edhe janë shitur tek persona të tretë. Po Denis? Ndërkohë, Gazi, a ka patur ndonjë reagim nga Partia Demokratike Lokale e Lezhës pasi nga selia e PD-s këtu në Tiranë nuk ka patur ende asnjë deklaratë? Në fakt, jemi interesuar përpara disa minutash nga selia e Partisë Demokratike për degën e Lezhës dhe na kanë thënë që do të ketë një reagim, por deri për momentin nuk ka asnjë reagim në lidhje me këtë val arrestimesh, le të themi, të zyrtarëve lokal të Lezhës. Gazmet, të falenderoj për këtë raportim nga Lezhë.
Ecim më tej me të tjera zhvillimet të ditës gjatë xhirimeve në pyllin e Novoselës në Vlorë, grupi Top Channel gjeti sot rreth 1 ton drogë të fshehur nga trafikantët. Kanabis sativa e përpunuar, si çdo e shihni edhe në pamje, ishte paketuar në 30 thas. Policia shkoi në vendin e ngjarjes pasi lajmi u transmetua në edicionin e orës 12 në Top Channel. Ndjekim materialin ekskluziv që sjell Mikel Marsi. Një sasi e konsiderueshme kanabisi është gjetur pikërisht në mes të pyllit të njësisë administrative të Novoselës. Lënda narkotike, pasi është vjelë, është përpunuar, mbetet e saj janë hedhur pikërisht në këtë grop. Një sasi e konsiderueshme kanabis sativa është gjetur e fshehur në pyllin e Novoselës. Rreth 30 thas të mbushura me lëndë narkotike kanabis u gjetën në një grop në mes të pyllit të këtij fshati. Bëhet fjalë për rreth 900 kg pasi një thes peshon 30 kg. Nuk dihet ende se kujt i përket lënda narkotike. Droga u zbuluar rastësisht nga grupi i xhirimit të Top Channel, i cili po filmonte në zonën e pyllit të Novoselës mbeturinat që ka sjell lumi vjos pas rreshjeve të ditëve të fundit. Dyshohet se nga frika e kontrolleve të policisë, poseduesit e drogës, pasi e kanë përpunuar atë, e kanë fshehur në pyll. Burime për Top Channel tregojnë se kanabisi i grirë shërben vetëm për t'u paketuar si çokoladë, e cila më pas është më e lehtë për transport. Policia e Vlorës nuk ka patur dieni për këtë sasi droge që ishte hedhur në këtë zonë. Pas lajmit të transmetuar në Top Channel për një sasi të konsiderueshme ashashi gjetur në pyllin e Novoselës, policia e Vlorës ka mbritur për 30 minuta në vendngjarje. Aktualisht është duke krehur gjithë territorin e zonës edhe pyet brenda pasi dyshohet se mund të ketë ende thas të mbetura në përpyje. Gjithashtu, policia e Vlorës po merr në të zonës për të marrë një informacion më të detajuar na ka ardhur kjo lëndë narkotike. Efektivët vijojnë të jenë në vendngjarje për largimin e lëndës narkotike prej andej. Gjatë muajve të fundit në Vlorë ka pasur një sër operacionesh ku janë sekuestruar sasi të mëdha hashashi apo mjete që dohet transportonin atë drejt Italisë. Ky është Top Channel. Pas operacionit Shefi në Itali ku arrestuan 43 persona si pjesëtar të një organizate droge italo-shqiptare, prokurori i krimeve të rënda Besim Hajdarmata e bashkë me drejtuesin e hetimeve të prokurorisë së Barit dhanë detajet sot në Tiranë. Droga në Itali dërgohen nga urikumi nga 2 organizata të ndryshme. Operacioni Shefi dhe arrestimi 43 personave mes të cilëve 19 shqiptar solli në Tiranë prokurorin antimafias italiane Ettore Cardinali. Operacioni në Itali u realizua fal skuadrave të përbashkëta të hetimit, të krijuara prej 2017-s mes 2 vendeve, të cilat sipas kryeprokurorit të krimeve të rënda do të vazhdojnë edhe për të tjera raste. Po kryen hetime paralele, si nga ana jonë dhe prokurorit homologe në Itali, për një numër procedimesh për trafikimin e sasirave të mëdha të narkotikëve, kryesisht të llojit kanabis sativa, të trafikuar në forma të ndryshme nëpërmjet detit, ajrit dhe në raste të rralla edhe nga pikat e kalimit kufitar. Bashkëpunimi do të vazhdojë, gjithashtu edhe shkëmbimi informacioneve, që do të lejojë pasin e një niveli hetimi më të frytshëm. Filozofia e krimit është se nëse këto forca janë aq të forta sa të bëjnë këto krime, atëherë më e fortë duhet të jetë policia dhe bashkëpunimi për të fituar luftën ndaj kriminalitetit. Gjatë konferencës së përbashkët për shtyp, ku dhanë detajet të këtij operacioni, 2 prokurorët thanë se në hetim janë vënë 2 organizata të ndara, duke bërë të ditur gjithashtu se droga vinte nga urikumi. Mariana Çmeta, nusja 21 vjeçare që vrau vjehrën e saj një vit më parë, është lënë në arrest me burg. Bashkë me të masën arrest me burg ka vendosur gjykata edhe për hoxhën Hysen Shehu, ku ajo u rrëfye për krimin, Agim Lamin, vjerin e saj dhe Arben Saliu, nipin e tij me akuzën për mos kallëzim krimi. Vetë 21 vjeçaria nuk ka pranuar të flasë në sallën e gjyqit për atë çka ndodhi atë ditë, ndërsa hoxha Hysen Shehu ka theksuar përpara trupit gjykues se për krimin ka vënë në dieni bashkëshortin e saj Oltionin, menjëherë sapo ka bërë regjistrimin. Mëtej hoxha shprehur se atij nuk i lejohet të denoncojë rrëfimet për shkak se nuk ja lejon besimi, por Hysen Shehu e ka marrë regjistrimin në një ambient zyre dhe jo në xhami. Mariana Çmeta e ka treguar krimin ndaj vjerrës 6 ditë pas ngjarjes, duke mos e ditur se hoxha e po regjistronte dhe po e filmonte të gjithë rrëfimin e saj për krimin në familjen Lami. Kjo çështje po hetohet nga krimet e rënda.
Organizata e Kombeve të Bashkuara e klasifikoi Shqipërinë si vendin e 20 më të korruptuar në botë. Rezultati alarmant ka dalë nga një sondazh i kryer nga rrjeti mirënjohur Gallup për llogaritë OKB-s. Sipas renditjes që është bërë publike bashkë me raportin e lumturisë globale, gati 9 në 10 shqiptar besojnë se korrupsioni në Shqipëri është gjerësisht i përhapur. Organizata e Kombeve të Bashkuara raportoi se rreth 89% e shqiptarëve besojnë që korrupsioni në Shqipëri është gjerësisht i përhapur. Shifra alarmante ka dalë nga një sondazh i Gallup, organizatës lider të sondazheve në botë, i kryer për llogaritë të OKB-s. Sipas të dhënave, të cilat janë publikuar bashkë me raportin e lumturisë globale 2018, Shqipëria rezulton të jetë vendi i 20 më i korruptuar në botë, ku gati 9 në 10 shqiptar besojnë se korrupsioni në shtet dhe në qeveri është gjerësisht i përhapur. Por veç renditjes negative, një tjetër tregues alarmant është edhe ecuria historike e korrupsionit, që ka ardhur duke u përkeqësuar. Sipas të dhënave historike krahasuar me 5 vite më parë, perceptimi për korrupsionin në Shqipëri është përkeqësuar nga 84.7% që ishte në 88.6% aktualisht. Gallup e mat korrupsionin duke pyetur direkt nga 1000 qytetar për secilin nga 157 shtete të botës. 2 janë pyetje që u drejtohen atyre. A është korrupsioni i përhapur në qeveri? Pyetja e parë, si dhe a është korrupsioni i përhapur tek bizneset? Pyetja e dytë. Për vitin 2018, plot 88.6% e shqiptarëve besojnë se korrupsioni në qeveri dhe biznese është gjerësisht i përhapur. Megjithatë, vendin e parë si shteti më i korruptuar në botë mban Bosnja, ku 94.6% e qytetarëve mendojnë se korrupsioni është i përhapur. Pas Bosnjës renditet Moldavia, po me 94.6%, ndërkohë që në listën e 20 vendeve më të korruptuara të botës gjenden edhe disa antarë të Bashkimit Evropian, si Rumania, Bullgaria, Hungaria e madje dhe Italia. Banorët e Tiranës kanë marrë një faturë të rritur ujë për muajin e fundit. Brenda faturës janë edhe disa taksa, ndërsa nga 1 prilli kryeqytetasi do të paguajnë edhe më shtrenjtë, pasi nis edhe taksa e pronës. Qytetarët e Tiranës thonë se faturat mujore të ujit u janë rritur, jo vetëm nga rritja e çmimit të ujit, por edhe të taksave dhe tarifave të tjera që u vinë në shtëpi me këtë faturë. Si sa rritmi? Sa është rritur? Sa dush? Nga 20.000 që pagusha, tash e kam bojë se 5.000 lekë më tepër. Si që mora pensionin e paguj ujë drita. Aq mor pensioni 100.000 lekë, 75 bon to. Paguat faturën e ujit pisha? Nuk e pagova se ishte shumë. Ishte rritur? Shumë. Që pas vitit 2015 për të pasur të sigurt mbledhjen e taksave në faturën e ujit të pishëm, u vendosën edhe detyrime që duhet të shlyen qytetarët ndaj Bashkisë së Tiranës. Disa prej këtyre taksave në vitin 2015 nuk kanë ekzistuar, ndërkohë që një tjetër taks pritet të shtohet në fund të muajit që vjen. Ky po shtohet gjitha. Thujti mu ças po shto. Prit se tash i kemi në pallatin ta paguajmë prapë, herë kena ble. Tash i paguajmë prapë. Një takse e çuditshme arsimit e përkohshme, sa e përkohshme është nuk e dim. Na rëndojnë si pensionist në buxhetin tonë, domethënë në pensionin që marrin. Aktualisht në faturën e ujit, banorët e Tiranës paguajnë 4 taksa, të cilat shkojnë 60 euro në vit për çdo familje, por nga 1 prilli faturës së ujit ose asaj të energjisë do t'i shtohet edhe një taksë 5. Ajo është taksa e pronës, e cila do të jetë 0.05% e vlerës së shtëpisë. Për një banesë e cila ka një vlerë 100.000 euro, taksa e pronës do të jetë 50 euro në vit. Kjo do të thotë se nga 1 prilli, bara e taksave që paguajnë banorët e kryeqytetit, por jo vetëm, në faturën e ujit do të rëndohet me gati 2 herë nga niveli aktual. Në konferencën Sfida e migracionit që u mbajt në Tiranë, kryeministri Edi Rama tha se numri i azilkërkuesve shqiptar në vendet e Bashkimit Evropian ka rënë, por ambasadori i Gjermanisë tha se numri i azilantëve shqiptar është ende i lartë. Gjermania vijon të jetë e shqetësuar nga numri i azilkërkuesve shqiptar. Në konferencën mbi sfidat e migracionit, ambasadorja e Berlinit ia tha në sy kryeministrit Rama se numri i tyre mbetet ende i lartë. Numri i emigrantëve dhe azilkërkuesve është akoma tepër i lartë. Shqipëria është një vend kandidat i Bashkimit Evropian dhe nuk është një vend me persekutim politik, që ishte një nga arsyet për dhënë azil. Ata do të kthehen në Shqipëri edhe në qoftë se duhet me forcë dhe do të ndalohen të hyjnë në Gjermani për 5 vjet. Tjetër mendim kishte kryeministri që foli për rënje drastike të azilkërkuesve shqiptar. U bën shumë spekullime me azilkërkuesit shqiptar. Kemi një rënje
drastike të numrit të azil kërkuesve dhe në raportin e fundit të European Asylum Supporting Office të 1 marsit 2018, rezultohen se Shqipëria nuk është më ndër 6 vendet me kërkesat më të larta për azil. Pas këtij mesazhi për Kancelarisë Perëndimore, Rama kishte edhe një tjetër mesazh për politikën e brendshme, ku akuzohet nga opozita se me qeverisjen e tij po zbraz vendin, duke detyruar qytetarët të emigrojnë. Numri i emigrantëve, për çudinë e të gjithëve që jetojnë në këtë bombardim maf politik dhe mediatik, ka shkuar në rënje. Nga censusi më i fundit është lehtësisht e lexueshme që në vitin 2017, në krahasim me vitin 2013, kemi 20% më pak emigracion. Për të frenuar këtë fenomen, kryeministri njoftoi se po përgatitet një program kombëtar strehimi në funksion të çifteve të reja. Lëvizje socialiste për integrim po ikin këshilltarët bashkiak. Rasti më i fundit është ai në Belç dhe Fier. Ata janë bashkuar Partisë Socialiste, por partisë në pushtet i është bashkuar edhe një këshilltar legalist dhe një ballist. Temperatura e zgjedhjeve vendore po tregon ngjitje pikërisht aty ku betejat lokale zhvillohen, në sallat e këshillave bashkiak. Edhe pse jemi një vit larg garës së ardhshme për bashkitë, lëvizjet kanë filluar dhe rruga më e zakonshme është nga Lëvizja Socialiste për Integrim drejt Partisë Socialiste. Rasti më i fundit është i Belshit, ku 3 këshilltar të LSI-s kaluan në grupin socialist. Kur 3 vjet më parë garuam në Këshillin Bashkiak në siglën e LSI-s, ishim të bindur se bashkimi i të majtës kishte ndodhur një herë mirë. E sërish LSI është në koalicion me Partinë Demokratike, duke punuar jo vetëm kundër të majtës, por duke kundërshtuar pa asnjë sens çdo gjë të mirë që është bërë në 5 vitet e fundit. Bashkohemi këshilltarëve të Partisë Socialiste për të kontribuar për zhvillimin e zonës tonë. Por Partia Socialiste nuk tërhoqi vetëm majtas. Ajo ka shtuar numrat e saj në këshill edhe me legalistin Ismail Paja apo ballistin Rushdi Fejzullahu. Ndërsa të njëjtën largime pati në Fier, ku 4 këshilltar të LSI-s shtuan radhët e Partisë Socialiste në bashkinë që drejtohet nga socialisti Armando Subashi. Lëvizja ditët e fundit ka pasur edhe Gjirokastra, ku më 12 mars përpjekjet e socialistëve për të marrë antar në grupin e tyre dështuan dhe shumica PD-LSI me 16 antar zgjodhi mes debatesh kreun e ri të Këshillit Bashkiak. Atë ditë vetë kreu demokrati degës së Gjirokastrës, ku bashkia drejtohet nga LSI, tha se ky ishte një veprim logjik i 2 forcave politike në opozit dhe jo rrjedhoi e një marrëveshje PD-LSI në qendër. Çdo ditë në Sajmonel të Tepelenës vjojnë kërkimet e shtrave të ushtarëve grek. Grupet e përbashkëta deri më tani kanë gjetur rreth 118 skelete. Në luginën e Sajmolës në Tepelen vjon gërmimi për gjetjen e eshtrave të ushtarëve grek të rënë gjatë luftës italo-greke. Megjithse palët shqiptare dhe greke janë të ngurta në dhënien e statistikave mbi gërmimet dhe gjetjet, burime konfidenciale flasin për rreth 118 skelete të gjetur dhe 70% të tyre do të identifikohen përmes ADN-së familjarëve. Sipas të njëjtave burime, puna e përditshme për gërmimin është normale dhe palët shqiptare dhe greke janë duke kryer veprime të përbashkëta në terren dhe në analizimin e gjetjeve. Është duke u gërmuar në një thellësi 80 cm nga sipërfaqja. Pritet që rezultatet për identitetin e eshtrave të gjetur të publikohen pas përfundimit misionit. Për të gjithë skeletet që nuk do të mund të identifikohen prej medaljonëve me numra identifikues, do të ketë analizat mëtejshme ADN-je. Mes të varrosurve në luginën e Sajmolës, mendohet të ketë edhe një numër të vogël ushtarësh italian. Volga e dikurshme nuk ka lidhje me taulantjen e sotme në Durrës, edhe pse jo shumë larg nisjes së sezonit turistik, shëtitoria kryesore e qytetit bregdetar është në gjendje të mjerueshme, ndërsa ujërat e zeza vijojnë që të derdhen ende në det. Kjo është pamja që ofron një nga zonat më të frekuentuara të Durrësit sot. Dikur një nga shëtitoret bregdetare më të bukura në Shqipëri, shëtitoria Taulantja, e njohur gjerësisht me emrin Volga, lëngon në kushtet e tejndotjes dhe mos mirëmbajtjes. Ujërat e zeza që ende derdhen në det, leshtërik të papastruar, si dhe infrastrukture pa mirëmbajtur. Edhe rruga që shtrihet paralel me shëtitoren dhe Kodërvilen, ajo e Currilave, është në gjendje të mjerueshme, jashtë vëmendjes së bashkisë dhe ndërmarrjeve në varësi të saj. Sezoni turistik nuk është larg, por imazhi që jep kjo zonë nuk ofron asgjë atraktive dhe pse agjenci turistike flasin për një fluks turistësh të huaj edhe këtë vit. 7 vite më parë, kryebashkiaku Vangjur Dako prezantonte studimin Via e Kaltër,
për ndërtimin e portit turistik dhe zhvillimin e vijës bregdetare deri në Kallm, projekti që kishte si qëllim mbështetjen e industrisë të turizmit të qëndrueshëm dhe zhvillimin ekonomik lokal, duke i dhënë fund ndërtimeve kaotike në Bregdet, ka mbetur në letër. Aktualisht, grija e betonit dhe arresa totale mbizotërojnë në zonën më të vizituar nga dursakët dhe turistët e shumë të qytetit. Elbasani ishte epiqendra e festimeve të ditës së verës edhe këtë vit, por festa mbaroi dhe pas saj vendi i piknikut në Kodër Krast mbeti i mbuluar nga plehrat. Ndjekim Bruna Kërçykun. Rrallë ka ndodhur që dita e verës të koincidojë në një mot me shi. Natyra gjithmonë i ka respektuar njerëzit duke ofruar diell për të festuar ashtu siç duhet stinën e ngrohtë. Por njerëzit treguan edhe një herë se nuk dinë ta respektojnë natyrën. Kjo është pamja që la pas dita e verës, një ambient i mbushur plot me mbetje, ku qytetarët pasi mbaruan piknikun e tyre, u larguan dhe e lanë gjithçka në këtë gjendje në të cilën me siguri nuk do donin ta gjenin kur të riktheheshin. Edhe pse është një nga vendet më të afërta e më të bukura të Elbasanit, ku mund të kalohen orë të këndshme në natyrë, duke shijuar gjelbërimin dhe pamjen e qytetit nga lart, Kodër Krasta her pas here bie pre e papërgjegjshmërisë të qytetarëve, ndërsa kulmi shënoi ditën e verës duke lënë pas këtë pamje. Nënkryetari i Bashkisë së Elbasanit, Jonus Beqiri, edhe njëherë u bëri apel qytetarëve të tregohen të përgjegjshëm. Ndaj u bëj apel dhe thirrje qytetarëve të Bashkisë Elbasan të tregohen të kujdesshëm, të tregohen të vëmendshëm, beturinat të mos hidhen vetë pa vend dhe është e papranueshme që pika turistike të kthehen në vend për ndotjen e mjedisit. Për sa kohë nuk e kemi kuptuar se mjedisi nuk i përket asnjë qeverie apo bashkie, por është pasuri e jona e përbashkët, Shqipëria do të vazhdojë të mbetet një kosh i madh mbeturinash. Deklarata e zyrtarit amerikan në Beograd se Washingtoni mbështet krimin e ushtrisë së Kosovës dhe se askush nuk mund ta pengojë, ka sjellë reagime të shumta në Serbi dhe jashtë saj. Deklarata e ndihmës sekretarit amerikan të shtetit Wes Mitchell në Beograd se Kosova ka të drejtën të themelojë forcën e saj ushtarake, e cila nuk do të përbënte kurrfarë kërcënime për serbët, ka nxitur reagime në Serbi dhe jashtë saj. Pas takimit që pati me presidentin serb Aleksandar Vučić, një kundërshtues i themelimit të ushtrisë së Kosovës, Mitchell theksoi se Shtetet e Bashkuara të Amerikës i mbështesin bisedimet Kosovë-Serbi për normalizimin e marrëdhënieve, por e preku edhe një herë çështjen e shumë diskutuar të ushtrisë. I shpejt ishte reagimi ministrit serb të mbrojtjes Aleksandar Vulin, i cili deklaroi, i cituar nga Tanjug, se në Kosovë mund të ketë vetëm një forcë të armatosur, që është ajo paqëruajtëse e KFOR-it, bazuar në rezolutën 1244 të Këshillit të Sigurimit. Përderisa ky i fundit nuk e ndryshon vendimin e tij, e njëjta gjë vlen edhe për Serbinë, u shpreh Vulin. Ushtria e Kosovës nga sa këmbgula i mund të formohet vetëm me forcë brutale. Krijimi i formacioneve të tilla të paligjshme të armatosura përbën një kërcënim për paqen dhe stabilitetin në të gjithë Ballkanin, ka thënë ministri serb. Kundërshtimit të Beogradit për forcat e armatosura të Kosovës ju bashkua edhe Moska zyrtare. Mediat serbe citojnë zëdhënësen e ministrisë së jashtme ruse Maria Zaharova, të deklaroi se krijimi i ushtrisë së Kosovës do ta shpërsonte një situatë që edhe kështu është e tendosur. Vijojnë tensionet mes Greqisë dhe Turqisë, këtë herë është Athina që nuk lejon ekstradimin e dezertorëve turq pas grushtit të shtetit. Ndjekim Aleksandr Markun. Gjykata greke apelit ka refuzuar në mesditën e së premtes kërkesën e Ankaras për ekstradimin e 8 ushtarakëve turq që u arratisën pas grushtit të dështuar të shtetit nga Turqia në Greqi me një helikopter 2 vjet më parë. Kjo ishte kërkesa e tretë e ekstradimit që gjykata greke i ka refuzuar palës turke në një çështje që ka tensionuar në maksimum marrëdhëniet midis dy aleatëve të NATO-s. Ankaraja i akuzon 8 ushtarakët për një rol të drejt për drejt në përpjekjen e dështuar të grushtit të shtetit kundër presidentit Tayyip Erdogan në vitin 2016. Madje disa orë më parë ka publikuar një video ku disa prej tyre shfaqen me armë në dorë në një prej reparteve ushtarake në mbrëmjen e 15 korrikut, ndaj dhe i ka quajtur tradhtar dhe komplotist. Sipas vendimit të gjykatës greke, nëse Athina i ekstradon 8 ushtarakët, ata rrezikojnë të torturohen dhe nuk do të kenë një gjyq të drejtë. Vendimi pritet të shkaktojë përshkallëzim të mëtejshëm të tensionit të vazhdueshëm midis Athinës dhe Ankaras, ndërkohë që Turqia ende nuk ka rikthyer 2 ushtarakët grek që janë arrestuar para disa ditësh në brendësi të kufirit midis dy vendeve pasi kanë humbur rrugën. Për Top Channel, Selanik, Aleksandr Marku.
Ikja e sekretarit Amerikan të Shtetit nga administrata e Trump nuk është e fundit. Mediat njoftojnë se shefi i shtëpisë së Bardhë do të largojë edhe këshilltarin e lartë të sigurisë kombëtare McMaster, por shtëpia e Bardhë e mohoi. Përmes një mesazhi në Twitter të zëdhënëses Sarah Huckabee Sanders, shtëpia e Bardhë mohoi raportet e dy prej mediave më prestigjioze amerikane, Washington Post dhe CNN, se Donald Trump i planifikon të azgjeroj valën e shkarkimeve të bujshme me largimin e këshilltarit të sigurisë kombëtare HR McMaster. Washington Post shkruante se presidenti po përpiqet të gjejë një zëvendësues të generalit përpara takimeve me Korenë e Veriut në muajin maj. Dy ishin sipas gazetës emrat e lakuar si kandidatët më të fortë për të zënë vendin e tij: John Bolton, ish ambasador në OKB, dhe Keith Kellogg, shefi i tanishëm i personelit të Këshillit të Sigurisë Kombëtare. Lajmi u konfirmua më pas edhe nga CNN. Zëdhënësja Sanders megjithatë shkruan se Trump dhe generali McMaster kanë një marrëdhënie të mirëpune dhe se nuk ka lëvizje në këtë këshill, edhe pse ishte ajo vetë që njoftoi më herët e njëjtën se në çdo moment mund të ndodhin ndryshime. Me kalimin e kohës në çdo administrat ka ndryshime të përparësive për realizimin e të cilave duhet përqendrim dhe njerëz të ndryshëm. Prandaj her pas here edhe ka lëvizje. Megjithatë presidenti është i angazhuar të sigurojë njerëzit e duhur në vendin e duhur dhe në momentin e duhur, ishte komenti i saj. Nëse njoftimi do të rezultonte i vërtet, McMaster do të bëhej këshilltari i dytë i sigurisë kombëtare, që do të largohej nga puna që kur Trump mori detyrën 20 janarin e vitit të kaluar. Një vizitë e papritur e ministrit të jashtëm të Koresë së Veriut në Suedi ka bërë që media të hamendësojnë se në këtë vend mund të mbahet edhe takimi i pritshëm mes presidentit amerikan Donald Trump dhe liderit të vendit komunist Kim Jong-un. Vizita surprizë e ministrit të jashtëm koreano-verior në Suedi përpara një takimi të mundshëm Trump-Kim Jong-un i dha udhë spekulimeve se mund të jetë pjesë e përgatitjeve për këtë samit të shumë diskutuar. Suedia ka një histori të gjatë ndërmjetësimi ndërmjet Washingtonit dhe Penjanit dhe vetë kryeministri Stefan Löfven e pranoi për një agjenci vendase lajmesh se nëse aktorët kryesorë do të duan që Stockholmi të luajë një rol në këtë mes, ai do të jetë i gatshëm ta bëjë një gjë të tillë. Ne jemi një vend i pavarur ushtarakisht dhe me një prani të gjatë në Korenë e Veriut, tha Löfven. Do të na pëlqente të na besojë një detyrë e tillë, por këtë duhet ta vendosin palët e përfshira, shtoi shefi ekzekutivit suedez. Në një lëvizje befasuese, Donald Trump e pranoi javën e kaluar ftesën e Kim Jong-unit për bisedime direkte, duke dhënë kështu një kthes fare të papritur një situate të përshkallëzuar prej kërcënimeve nga të dy krahët deri në prag konflikti, që nga momenti kur ftesa e liderit komunist u dorëzua në Washington për një grup i zyrtarësh koreano-jugor, nuk ka asnjë reagim. Serimi zyrtar i tij për vizitën e ministrit Ri Yong-ho në Suedi i referohet një rrugëtimi të fokusuar tek marrëdhënie dypalëshe dhe çështje të interesit të përbashkët. Vetë Shtetet e Bashkuara e pranuan se janë në dieni të këtij zhvillimi, por nuk e dinë nëse ai ka lidhje me bisedimet e mundshme SBA Kore e Veriut. Asnjë president amerikan në detyrë nuk është takuar ndonjëherë me një udhëheqës të Koresë së Veriut. Edicioni i ri, emra të rinj. Cristian Panucci, trajneri i ekipit kombëtar, ka vendosur t'i jap shansin shumë emrave të rinj. Trajneri kombëtarës shqiptare të futbollit Cristian Panucci bëri publike listën me lojtarët që do të grumbullohen për miqësoren e këtij muaji ndaj Norvegjisë. Tekniku i kuqezinjve ka preferuar të eksperimentojë disi për ndeshjen ndaj nordikëve, e cila do të zhvillohet në 26 mars në Elbasan Arena. Në listë bie në sy grumbullimi i talentit të luftëtarit Kristala Bazaj, që po impresionon me skuadrën Gjirokastrite, si dhe me sfushori teknik i Skënderbeut Enis Gavazaj. Panucci ka menduar gjithashtu të jap një shans Herdi Prengës, që ndërmbrojtësit 23 vjeçar të Zapreshiqit në kampionatin kroat. Përjashtimi bujshëm është kapiteni Ansia Golli, duke rikthyer diskutimin se kush do të mbajë shiritin ndaj nordikëve. Mbetet jashtë dhe veterani mes fushës Ledian Memushaj, ndërsa në listën e kombëtares ka vend për talentin e Grasshoppers, Bujar Lika. Ky takim do të shërbejë trajnerit Cristian Panucci për të parë nga afër disa lojtarë të rinj që mund të jenë pjesë e Ligës së Kombeve dhe fushatës kualifikuese për Europianin 2020. Por çfarë rezervoi sot shorti Champions League dhe Europa League? E ndjekim. Nuk ishte me shumë fat shorti për skuadrat italiane të mbetura në Ligën e Kampionëve, madje shkojmë më keq se sa parashikimi. Nga duart e një legjende si Ukraina si Andriy Shevchenko, vazat e Nionit replikuan finalen e Cardiffit për Juventusin, që ka një mision mjaft të vështirë ndaj Realit të Madridit, kampion në fuqi. Sfida e parë në Torino dhe kthimi në Madrid. Barcelona do të luajë ndaj Romës, ndërsa Bayern Muniu do të luajë ndaj Sevillës. Shorti Champions vendosi Manchester Cityn përballë Liverpoolit të Jurgen Klopp, trajneri që e komplikon më shumë se çdo tjetër rrugëtimin e Citizens.
Në Europa League, Arsenali do të llogarisë një përballje të dyfisht me CSKA-n e Moskës për të avancuar drejt objektivit të vetëm real të sezonit. Lazio ka patur një short të lehtë krahasuar me të tjerët, pasi do të luajë ndaj Leipzigut, ndërsa bie në sy derbi gadishullit luzitan mes Atletico Madrid dhe Sporting Lisbonës. Sfida tjetër çerek finale është Leipzig-Marseille. Ndeshjet e para të Ligës së Kampionëve do të luhen në 3 dhe 4 prill, ndërsa kthimi në 10 dhe 11 të po të njëjtit muaj. Ndërkohë çerek finalet e Europa Ligës janë në program në 5 prill dhe kthimi në 12 të po këtij muaji. Këtë fundjavë në Tiranë organizohet festivali multikulturor për fëmijë dhe të rinj. Duke filluar që prej të premtes, festivali multikulturor për fëmijë të rinj do të pasojë një fundjavë të gjatë me një sër aktivitetesh, jo vetëm rreth librit, por edhe mbi ilustrimin, dizajnin, përktimin apo shfaqje teatrale, të ftuar botues, librar, krijues, gjejnë në këtë ditë një arsye më shumë për të mbledhur e për të reflektuar rreth problematikave të leximit sot në Shqipëri. Promovimi i mirë i leximit do të shtojë lexuesin, do të shtojë bashkëpunimin midis të gjithë faktorëve, botuesit, shkollës, familjes, shoqërisë, institucioneve. Do të ndihmojmë shumë leximin bibliotekat e shkollave, biblioteka publike, të cilat, me thënë drejtën, nuk janë në atë nivel që e kërkon koha. Por sfidat e letërsisë për të rinj nuk lidhen vetëm me infrastrukturën mbështetëse, por edhe me krijuesin e vetveta. Shqiptar nuk bëhesh rastisht, bëhesh me punë edhe me mësim. Dhe natyrisht pastaj institucionet botuese bëjnë punën e tyre, pasqyrojnë atë veprimtari krijuese. Nuk është thjesht një panajër për të parë libra të rinj për fëmijë, por është për mua një fundjavë gjatë refleksioni mbi natyrën e librit fëminor, mbi sfidat e reja që ka kjo lloj letërsie në raport me lexuesin e ri shqiptar. Dikur është mbjellur grure dhe ne sot besoj duhet punojmë për ditë që këtë tokën që na la gjyshi, që e punuam, ta mbjellim me grur, se po e mbodhëm me misër, sado që të presim të dalë grur, nuk do dalë kur. Ky festival vjen si një sër aktivitetesh të projektit Lexuesit e të ardhmes, i mbështetur nga Europa Krijuese në bashkëpunim me shtëpinë botuese Dituria. Ky edicion informativ përfundon këtu. Faleminderit për vëmendjen, bashkë mirupafshim.